Mbrëmë të nderuar shikues, jeni me edicionin qendror të lajmeve këtu në Kanal 10. Jo, në fakt nuk jeni me edicionin qendror të lajmeve, jeni me lajmet e verës. Do të mësheni sot ndryshe nga herë të tjera që jeni mësuar më pas çdo ditë tjetër. Drejtori i Kanal 10, Arben Ameti, ka vendosur të mos duket më si model. Ai ka nostalgji për peshën që kishte para se të bëhej milionar. Lakmis po i marras ortaku të ti, Fidan Rama, i cili vazhdimisht po poston fotografi në fitness. Por nuk e dim nëse njëti më shumë po poston apo po ushtron. E, zonja dhe zotri, kjo nuk është e tëra. Mimikat e ti që i ka specialitet në politiko, kushtrim sa dikut, mas po i pëlqejnë. Tash ka vendos me i relaksu analistat, deputet, por edhe vetën. Politika i ka ardhë të huna. Të ndëruar shikues, kjo nuk është informacioni fundit. Kryeredaktori i Desku të lajmeve Naim Sadiku, i cili vjen nga Vushtria, ka vendosur të mos nxehet më në çaj para se t'i filloj specialet. Ani pse i pëlqejnë llukat, por më shumë po i pëlqejnë edhe pushimet, të cilat kohët e fundit ja ka zgjat shumë vetes. E Naim, njëre? E kryeredaktori portalit Bashmir Gjemaj, Ferizajn, Sponaleta, qojnë për para. E valaj, nuk e kemi në mene, as në Prizren, të shkojme të trajtojmë tema. Të nderuar shikues, këto ishin disa nga informacionet që kemi përgatitur për edicionin qëndror të lajmeve të verës. Ju falenderojmë për vëmendjen dhe mirëmbëjtje, na shihni në pjesën tjetër të këtij edicioni të Vera 10. Mirë, na veç fillu me qesh, kështë që son